pyetje. Atëre të lidhen po, Hoxha? Ki diçka parasysh. Po. Lumenjt tan të gjithë derdhen në Perëndim. Po. Dhe shumica e tyre i kanë pra basenet ujmdhëse, i kanë në pjesën lindore. Lindore bën. Dhe do një farë kohë, për shembull, që të dalë Vjosa, që është një lument me sasinë më të madhe të ujit. Dhe nuk ka asnjë pengesë, Drini ka digat e hidrocentraleve, por Vjosa s'ka asnjë lloj pengese. Atëherë duhen disa orë derisa Vjosa, e cila vjen nga Greqia, të mbledhë dhe rreshtet e shiut në zonën e qytetit Pelenës, Gjirokastrës, një pjesë të skraparit, pra ajo që pritet është më e vështirë se sa kjo që po kalojmë. Kështu që po fakt kështu thonë dhe sinoptikanët, por nuk e di apo mbushen hidrocentralet të paktën, sepse çështja është që deri tani janë nivelet më të këqija të viteve të fundit me sa di unë, kështu që në një anë do mbuajmë thatësirën që s'ka ujë për hidrocentralet, nga ana tjetër për hidrocentralet e përnjeshme. Zakonisht mbushen me rreshtet e të borës. Baseni kryesor i Drinit, i cili ka hidrocentralet më të mëdha në vend, Fierzën, Komani dhe Vallin e Dejës. Pra, njëri vjen nga liqeni Ohrit, kalon për Maqedoninë, Dibër, në kuks me Drinin e Bardh, pra Drini i Zi dhe Drini i Bardh. Drini i Bardh i ka prurjet kryesisht nga zona e Kosovës, pra që të filloj të mbushet Fierza, e cila ka baseni më të madh në vend. Duhet të ketë rreshje për te. Duhet të ketë rreshje për te, kurse përmbytjet janë tjetër gjë. Rreshjet e mëdhaja, do të kaq të mëdhaja dhe në një periudhë kohore kaq të vogël, kanë krijuar kjo pritje e parë që ne po shohim. Domethënë ky është si them momenti i parë. Por kur të fryen lumenj duke filluar Vjosa, Osumi, pritet të jetë më e rrezikshme. Osumi që njëkohësisht me Devani do dalin në Fier, aty do kemi probleme të tjera. Pastaj do kesh në Veri. Po sepse Vjosa del në Vlorë. Vjosa del në përmbytje të mëdha. Erën e kaluar ka ndodhur për shkak se ka dalë Vjosa. Në Mifol, zonën e Mifolit. Dalja e Vjosës pasaj krijon problem shumë të madh, është lumë me prurje shumë të mëdha dhe siç thash është shumë e vështirë për të mbajtur, nuk e mban dot në kontroll. Megjithatë, siç thot meteorologja, është rreshtet e një muaj pritet bien në 24-48 orë. Shikoj, nëse kemi parasysh